Teksa ende nuk dihet shkaku i helmimit të mbi 1500 banorëve të Deçanit, një pjesë e analizave do të dërgohen jashtë Kosovës. Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia bashkë me Ministrin e Administrimit dhe Pushtetit Lokal Elbert Krasniqi kanë vizituar Deçanin ku përmarrin shërbimet pacientët e helmuar. Vitia ka folur për analizat që janë bërë për të identifikuar shkaktari i këtyre helmimeve ditët e fundit. Një pjesë e rezultateve ka dalë. Një pjesë e rezultateve të tjera po pritet sepse për disa rezultate duhet kohë e nevojshme për një përgjigje fikse. Një pjesë e rezultateve të tjera do të dërgohen jashtë vendit për analiza më specifike. Jam shumë i lumtur nga informatat që mora nga drejtori dhe nga stafi në spital se fluksi i qytetarëve që kërkojnë ndihmë ka rënë. Situata është komplet nën kontroll dhe qetë për momentin. Në anën tjetër si Ministri e Shëndetësisë qëndrojnë pranë edhe drejtorit, edhe qytetarëve të Deçanit, edhe stafit shëndetësor. Qoftë me nevojat të cilat kanë nevojë qytetarët, qoftë edhe me problemet sa i përket resurseve humane. Deri më tani është raportuar për mbi 1500 banorë të Deçanit dhe rrethinave përrreth si të helmuar, por ende nuk dihet shkaktari kryesor i këtij helmimi masiv.